Ti si je ndjerë ndonjëherë kështu? Jo, asnjëherë. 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 Shkojmë E di pse? Sepse unë e kam dashur dhe Kë ke dashur? Edhe partnerin. Edhe po patjetër që ke dashur partnerin, jo, jo, dhe, dhe, jo, jo, e kam këtë me këtë që edhe kur i thoja që shiko unë do bëj këtë film. Dhe ti e di, i jipja, për shembull, mbaj mend që i kam dhënë dy alternativa. O pranon, o largohesh. Jo, jo, i jipja skenarin, bile si thoja atij, bëj një dy skena më të forta që kur të them do t'i heq këto skenat, po të paktën të mbajmë këto skenat e tjera. Kupton? Djalli, lali, djalli, lali. E pe si e luajti? Thuj që është keq fare situata që të mbajmë. E di si ka qenë. Një tek puthje ca çik një prekje kështu tha, do t'i heqim ato të tjera. E di si ka qenë skena e përdhunuesve. Për shembull, po, si ka qenë origjinali që i dhe atëherë? Origjinali ka qenë që ky i me, e ngre e ve sipër tavolinës, i heq të brendshme, të mbathura, të gjitha, e? Dhe e përdhunon këtë. Këtë i dhash unë. Si skenar? Si skenar. A ta bëj unë përdhunuesin dhe? Jo, jo, se ja bash ati, ti mi tani, ja ty. Jo, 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 tha ai, jo unë. Jo, tha ai, a nuk tha ai? Ai ngeli s'foli më. Ça tha? Ai... Ku janë valixhet? Monika e ke menduar, po ti e ke menduar kur more aktoren? E pra, dhe këtu, janë ngecë këtu u mbyll biseda.